Meeting jam liru nga Austria. E ma me ti Berishe që tha, një ditë para meetingut, Rama i duhet nga xhepa tona. Ja. Ja, shiko, dëgjoj, pa dëgjoj. Ku? Tu këta, këtu me do, këtu. Ku? Ku? Oh, hu! Pritse mra mikrofon. Motoja, më bukur do t'ishte. Rama, hiq dorë nga xhepat e mi. E të gjove! Sali Berisha, Sali Berisha! Një sekund, atë që tha i, Rama ish duhet nga gjepat. Gjepat e ku? Kur ishim ne në miting të dy, ma mend i afe njëri tjetrit, që na u futën ato dy tjere të afer, edhe ne ishim gjua ato. Kishim durën këtë gjepat e njëri tjetrit. Iku për të fëmë, A, sa ma dhe gjeo, a i mitingu dje, a, man, të fush pak veshët e gomari, do fulli veshët e gomari, jo, e di qa dua, dua që të namlirri për sëri, si ajo e djeshme, a, man, mësër e nëna, në hajnë, duar në hajnë, o, na mblidh, o, na mblidh, mblidh në akshu vënqe, mblidh në akshu, mblidh në, o, komandant, mblidh në, o, zësishtë, o, sali, o, baba, se o prapë se bëm shaka, e, sa ko kisha pa dalë në për mitingërëra. Ja, di që më përqeju që e kishë marruar, në unë audusë kishë një 100 vjetë, kishë marruar policin, blokim trafiku, vinin e ikin e ato buzat, atë gjyra të reguam dje, mush kukonat, hajte militantët, me lek nga gjepi, dum të gjim ramën. Zbraze i furgonin e vetë shkarkim. Lëshi, hajte një mrapë kësë këndërbeo. Kur është puna për të sijet njërës, Berisha is number one. Kur është puna për të... Ne, së për të thëmë, sotës. Mirë të ruar, kalem me i moment tjetër, nga një ish kriminisër, një deputeti thjesht për që e që e Shqipëri në këmë. Po. Kur dëro, që të dhe, dhe... Të kriminisë aktual, zotë Edi Rama, bravo, që të unë i dje. Këmë për të hejtë një ditë ka rikën, do të bishë me këtë. Edhe po rash për ndërë të ati rash. Re në kryetët e tyres. Uroj të ma di. Bravo. Para që ditësh, Edi Rama, Edi Rama, Edi Rama, bravo. Edi Rama, takoje naftëtarët. Naftëtarët? Po, në ma me leo t'i lezoj në Molisht dhe në Shpirag. Janë dy marë që përbëjnë shpime, ka komponit të huaja, dhe di qa u gjithë atje, plako. A e di qa u gjithë atje? Qar? Fanta, qa u gjithë? Naft me naft. Po naft, më falë, se ma dhe, e di qa u gjithë atje? E di qa u gjithë atje? A e di qa u gjithë? Fanta, jo, naft. Jo, njo, njën protokalli. Unë nuk e pi do të shu, që se ka mundësi një mojito. Edhe, da, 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 të shtosh edhe të dali mojito. Ah, të mosh, qatë kejën. Edhe, direkt një, një, jo, foli vetëm kë, ku mund të nasin e, si punë e me rogjës, a, i, o, si lo, do ketë naft ki vëndi këtu mo? Vërigishti dhe qpo. Ora dhe tha, naftës, di që dhe bëjmë për grupin e misur lartë, atë i gjej për njerë. Di një pak Edi Ramën në shtëpin ton të përbashkët. Shë një film që pëtara shumë i bugur. Di një pak. Falë, Ivanova, falë. Ja, mirë se në ardhe. Ja, dhe o mirë se të gjitha. Manderoj nga doj qërve të eksimin di vasjë se në ardhe, gjatë e tjeta nga e shpeti, kur më të shokmet... Qëto të sonda? Shpojmë, Gjabano, shpojmë. Ky është lajmë shumë i mirë. Sa thellë, vajti? O, gati 3.000 metra, edhe vazhdojmë akomën. Por, nga në tjetër, ne jemi të vedishëm që duhet bëjmë apo shumë shpejt për ta ristrukturuar gjithë sektorin. Të akoma s'ka njërë punë e në gjekmë, shlafos, për njërë spusi.
në këtë vi paralele, ju duke shpuar dhe duke nxjerr, ne duke garantuar rrugën e transparencës, do bëjmë të mundur që përfitimi reciprok të jetë absolutisht i plot. E të rezonë shtu është, dhe, ka shumë perspektive. Nafta këtu është një cilësie spektakolare dhe është një kualitet i ri për Shqipërinë. Lumë si dhe, lumë si ti, o për faqe s'ke pleqri. Lumë si dhe, lumë si ti, o për faqe s'ke pleqri. Atyre miru pafshë. Miru pafshë. Më falj, më falj, no! Më falë, më, ti e di që nafta çan blokadën. Ore, këtë do e ty, çan blokadën apo jo? U, të qarë, ne, më. Do bjeri çmimi naftës apo s'do bjeri? Urdo? Se pa shpimin për balinit për e të gjithës. Si me ndonë ti? Ti lypim ne bukë Rusis, Stalinit? Ti lypim naftë ne Arabëve? Jo. Tani që kemi naftën tonë, do ullet qmimi? Jo, ne, nafta jonë do të nikojnë të tregun për tronere. E ty që të shkoj bursa e naftës e që jabë jo? Nga kështu? Kështu? Onash. Me gjithë atë, naftë kërkuat, naftë i dhamë. Pusi një, apo pusi dy në zori naftë? Ka nuk të regohet se sekret shtetëror. E sekret shtetëror, të dutë, të dutë, të dutë. Jo pusi, qpimi një, apo qpimi dy? Nëse e kene rafshin personal, unë do më përgjende e qpimi dy. Unë e kam dhe ato qpine që përdovin atje. E qpuan, gu... Qpoj këti, e Shqipëria shkret. E dhe themi akoma që... Kemi një Shqipëri të virgjër, më dhe në konteksi natural, që ke? Se ka filluar t'i njajat i qoftë të largu t'ky? Se me që ka bërë? Për e presa t'i shkoj ke kombinati tekstileve. Përse ti nuk e shiko, bërë i vizit në Berat. Nuk la gjitha zyrat e shtetet janë të qpuara. Ipoteka e spitale në Berat, më në fund tha, e gjitha ku të shkoj. Aty ku më njit qpimi, ku ke nafta. Ore, ku shkela i, rrugullojnë gjerat. Ore, qdo gjë korupcionjë Apo këto vizita që i ka këshu të papritura? Po, me kameraman, me vete, që shkojnë gjashtë orë para. Edhe bëhet fjallë për Edi Ramën? Porositet... Jo, për këshu viu-viu. Madje, madje, porositet kje restoranti. Bëhet fjallë për Edi Ramën? E pra, do të fjemi vetëm pa... Orë, që kje? 4 vjetë apo 8 vjetë do të bëjë këtë gjënë unë? Si e ka syrë? 4 e kam sigur, për 8 nuk e di pasaj. Se ishtë a i tjetëri që doshtë e 32 e këtu në kemi. Atyre Atere minërojë të këthemi vetëm pas pak për folër për Ile bason i bugur, ile bason Mos më thuaj që ka shku dhe në Elbasan Jo, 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 jo Unë do t'ju kujtoj shqiptarve, atyre që janë brezihim Një vjërsh shumë të bugur që jemi nostalgjik Nga Elbasanit Kusha bradasheshit s'ka më qëtësi I ndërtojmë atë dhejot një gjigant të ri E ti ku që një giganti? Jo Ta them pas pak, ta them pas pak Kuriositetin më të madhe kam kush është bradasheshi Kusha e bradasheshit, kemi pas pak! Kusha e bradasheshit, okej. Për të gjitha ta që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069-60-64-444 si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiran Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiran.